Zodi Bujanišani pro. Zodi Bujanišani pro. Zodi Bujanišani pro. Plan e televizion fiton betejën mediatike për zgjedhjen e presidentit të 6 në historinë e pluralizmit. Në 4 transmitime maraton në emisionin Arena të gazetarit Roland Qafoku, audienca e Plan e televizion ka pësuar një rritje të madhe. Jo vetëm nga klikimet e website-it në televizion, por edhe në rrjetet sociale Facebook, në YouTube, Twitter, janë me mira klikime të pasazheve dhe momenteve më të rëndësishme të këtij emisioni. Por kulmin e interesit për Plan e televizion e ka patur videoja e shpërndar pothuajse në të gjitha agjensitë e lajmeve dhe webfaqeve në internet të kandidatit për president Artan Hoxha në emisionin intervista nga Roland Qafoku të marrë në 13 mars 2012. Moshën e ke, zoti Hoxha, si kur të thonë nesër je kandidat për president. Pasaj, bësh komplet si Amezogu, pasaj. Them mos ta vazhdojmë më sepse nuk kam ndonjë ngacmim për momentin për politikën aktive. Ai që do bëhet president i Republikës, kështu mendon. Po ka kandidatura që besoj janë e nderojnë garën për president nëse do të aktivizohen nga partitë politike. Unë ndër do ishte dhe nëse do ishit dhe ju kandidat, zoti. Po natyrisht çifti kujdo do i bështe nëse do ta nderonin me një propozim të tillë. Por unë po përfitoj dhe nga rasti ta deklaroj këtu që asë nuk e kam në përmend. Mirë, nuk ka rëndësia e keni ju në përmend. Rëndësia e ka zoti Berisha në përmend. Fjala vjen. Po, zoti Berisha mund të shkojë në përmend për këndo, por radhë parë duhet marrë konsensusin e individit, se për dyshe nuk ka kuptim. Po, ju s'mund thoni jo. Po, e them jo. Në qofë se ky mesaj shkon, atëherë, aqë më mirë, mos lodhët njëri. Janë 4 emisione maraton me afro 6 orë se cila në transmitim për 4 raunde për president që sollën vërtet një revolucion në televizionin planet. Gazetar, kameraman, teknik, studio lëvisse, regjizore deri tek teknikët e pultit në transmitim arritë të sjellin në ekranin e Planet Televizion me mjaft profesionalizëm një risi për këtë televizion, por edhe një model për televizionet e tjera konkuruese. Një vlerësim shkon edhe për të gjithë të ftuarit, që përgjatë këtyre maratonave ishin prezent në studio me mendimet e tyre, duke i dhënë fizionomi të veçantë maratonës e emisionit Arena. Kjo ishte diçka e pritshme, mbase veprimi i shpejt i majorancës mbrëmë për të rakorduar dhe një emri, ishte diçka e papritur në kuptimin që nuk ndjeshe pregaditja për shkuar dhe një emri në përseancën e sot, në kurse në gjarë që vodhëm sot në logik ishën të pritshme për vetë faktin, sepse duhet edhe një kohë fizike për të kryre gjithë të qoftë dhe procedurën parlamentare. Ishe parlemruar që kjo seancë do kalon të etil dhe me sa duket shtu do vjohet edhe në randin e dytë zgjedhjes së presidentit, por ajo që është kemi një ndryshim të opozitës sot. Kemi një ndryshim të qendrimit të opozitës lidhur me referuar takimit të Ruçi Patozi. Mbas takimit. Po mbas takimit, pra kemi një ndryshim. Meqense aty ishin kategorik opozita lidhur me mos pranimin ose mos hyrjen në diskutime konkrete, sot ka bërë një prononcim lidhur me kandidaturën e ofruar nga majoranca. U tha këtu që nuk ka sjellë kandidat. Vetë opozita e qënë procesin në ngërç.
vetë ajo e luën me me një lloj blofi politik dhe pastaj bie vetë brenda sepse pamundësia e saj për të nxjerr kandidat e bën ato pastaj edhe refraktare në qëllim po edhe pa alternativë. Por në këtë moment duhet kemi diçka parasysh që dalja e kandidaturës së zotit Nano i ka mbyll ca hapësira opozitës. Opozita në këtë rast është bllokuar edhe nga një lëvizje politike që ka bërë zoti Nano, sepse duke vënë pozicionin e kandidatit për president, opozita ka patur shumë të vështirë të gjejë një kandidat tjetër më të mirë se sa zoti Nano, që të më të kompletuar me një profil aq të lartë politik sa që ishte zoti Nano. Dhe zoti Nano ka bërë një lëvizje që e ka vënë në një vështirësi shumë serioze vetë opozitën, ka thënë që kandidaturë ja ku është kandidati? Ne duhet ta bëjmë shtëpi zoti Nano? Shiko, ngjarjet politike në Shqipëri gjithmonë kanë marrë rrjedha shumë interesante dhe zoti Nano vazhdon të jetë një kandidat potencial. Presidenti tonë bën paralelisht në këtë periudhë në fundit largimit të tyre nga detyra. Në këto vitet e para të ushtrimit detyrës nuk janë aq protagonistë dhe aq problematik. Momentin që fillojnë negocionat kalimin nga presidenca në jetën politike, fillojnë edhe ushtrojnë një farë pavarësie më të madhe në aktivitetin e tyre. Po, për ndryshe, janë realisht disa figura pak më tolerante, më të qeta në politikë. Kështu që, në këtë kuadër mendoj që Partia Socialiste dhe Partia Demokratike nuk do arrin në farë mirë kuptimi në zgjedhjen e presidentit, sepse... Po, do jetë kjo zgjidhja e ditës fundit, e roundit fundit, ku do vi një emër edhe do shikojmë se çfarë zhvillimi është. Golden Goal, se vërë që nga futbolit Golden Goal, është një model kështu për zgjedhjen e presidentit në Shqipëri. Tani procesi nuk është ndonjë çudi në normalitetin shqiptar të pavësisë për të prodhuar zgjidhje të pjekura, zgjidhje të shpejta dhe zgjidhje të pa marra për dore nga ndërkombëtarët. Sepse është vërtet e tufshme që mbas kaq vitesh pluralizëm dhe demokracie në kuptimin formal, do t'i duhet akoma ambasadorëve të huaj që t'i marrin politikajt tanë për dore për t'i çuar drejt zgjidhjes të të rriturve. Po? Dhe kjo ndodhi edhe kësaj radhe. Domthonë është vërtet e çuditshme se unë mendoj që ka patur raunde të tjera të zgjedhjeve të presidentit, të cilat janë prodhuar pozitivisht dhe në një dimension më autonom se sa kësaj radhe. Dhe çuditërisht, ne kemi parë dje për shembull trojkën e ambasadorëve që shkon në një selin tjetër për të bindur të pabindurit e politikës shqiptare. Petro, ju jeni Petro? Për të Po ne jemi dhe ju të gjithë bashkë jemi këtu. Po ju ka se... Sërse... Ju do zhvijet të presidenti, ju zhvijet të presidenti. Sërse kur nga media dhe në politikë nuk është se kam përduar në një gjendryshe. Dhe më... Shjo, kjo është një problem i masë, nuk është thjesht një problem që ka për targë vetëm klasën politike. Përgjithësi duhet me kuptuar fakti që edhe kjo shoqëria e në përgjithësi nuk prodhon ndoshta dot më shumë se sa kaq, megjithëse unë mendoj që duhet ishim diku më përpara në proceset e një standardizimi evropian të politikës dhe të institucioneve. E para, konkluzioni i dytë është ky që unë nuk besoj se ka interes shumë të madh tek klasa, te pjesa kryesore e klasës politike për integrimin evropian. Sepse më sa duket integrimi evropian i vendit rrezikon disa fate personale të disa politikanëve që aktualisht edhe drejtojnë vendin, sepse është fati që të paktën është shkruar në Kroaci, integrimi i Kroacisë, çfarë çoi? Çoi në një politikë të re në drejtësi. Dhe ne kemi parë dy herë ish kryeministrin Sanader të vihet përballë drejtësisë për korrupsion. Që do të thotë se integrimi evropian nuk është një interes personal i politikanëve tanë, përgjithsisht është pjesë e retorikës, por nuk është i interes i tyre. Dhe nga ana tjetër, përgjithsisht palët përpiqen që qyrkun e fajit dhe përgjithsive për mos arritjen e afateve në marrjen e statusit si vend kandidat për antar të BE-s, pra t'ja hedhin fajin njëri tjetrit.
përmuar është nonsens gjithë kjo që po ndodh. Rendi mbas një ngjarje të mbrëmshme për të pritur produktin sot dhe sot është më vdekur se sa rada e parë. Është mirë të ketë konsensus, po të ketë konsensus mbi vlerat, mbi ato që ndajmë së bashku. Jo konsensus si një formulë amorfe. Mendoj se vizita që bëri ambasadori ke zoti Rama do thotë që është përpjekje e fundit të ndërkombëtarëve për të arritur konsensusin në raundin e tretë dhe prandaj ky raund i tretë është kaq i shpejt. Pas deklaratës së zotit Meta, unë besoj që zoti Rama duhet të nxitoj të japi konsensusin që të jetë pjesë e marrëveshjes. Të japi konsensusin apo atë që mund ta quash konsensus. Disa ambasador, themi strategjike partneri, organizojnë këshillat dhe mënyrën e konsultimeve në mënyrë shumë private dhe shumë diskrete. Këta ambasadorët që vinë në Shqipëri duan çikë dhe shikojnë që i kërkojnë shumë televizorët, media duhet bëjnë pak protagonist. Shumë ambasadorë ishte edhe bashkuar, cilë kam një dhe respektoj jashtëzakonisht shumë, mund duke pa vënë shkonte në një emision dhe të komentonte emrat një për një. Nuk është detyrë e tij.